O Zot, në këto momente unë i falit gjitha dhe persona që më kanë shkaktuar padrejtësi. Mashallah, trujt Zoti, është mrekulli. Fotografitë të vdekunëve nuk ban me majtë në shtëpi. Nuk është mirë me majtë në mure, në ambiente publike. Që janë krijesa perfekte, por pa privilegjuara, jo si ne. Ne jemi krijesa jo perfekte, po jemi shumë privilegjuara. Ti si spiritualist, kush është prova më e madhe e ekzistencës së Zotit? Jeta jote, jeta jeme. Ka prova pa fund që thosë se Zoti ekziston. Edhe ekziston si mirësi, si dritë. Edmund Vlashaj, përshëndetje, mirë se ardhe. Përshëndetje. Mirë se gjithë. Fotografitë të vdekunëve nuk ban me majtë në shtëpi. Tash i pyetje, nuk ban me majtë në shtëpi si panoram apo thjesht nuk ban me majtë në shtëpi as në zyrtar, as në asnjë lloj mënyre? Po kjo është një pjesë e dijes që është përcjellë, domethënë ndoshta po themi me kujdes veçantë, sepse ka një ndjekshmëri të saktuar. Fotografitë atyre që kanë ndruar jetë nuk është mirë me majtë në mure, në ambiente publike. Nuk është mirë sipas manualeve apo dijet bioenergjisë. Zyrtara mund t'i mojmë. Nuk është mirë të mahen as në pllakët e varreve, sepse është një ambient publik. Okej. Mund t'i majnë nëpër po themi ose libra ose zyrtare diçka e mbyllur, sepse nuk ka kontakt me ambientin fizik të jashtëm. E mira të mirave është që për një kohë caktuar pastaj ato edhe të eliminohen. Mund t'i hedhësh në një rrjedhë ujit, ku ka ujë të rrjedhshëm ose lum, sepse ka njerëz për shkak që kanë para 100 viteve kanë një fotografi të një gjyshit apo stërgjyshit tyre. Po. Ajo fotografi mund të bëjë ty si njeri me u ndje mirë për shkak kujtimeve të lidh me kujtimet e të parëve tu. Mirë po, ato krijesa që tashmë kanë ndruar jetë, kanë ndruar dimension, nuk janë më në këtë dimension. Supozohet që kanë shkuar në një dimension më lart ose dikun tjetër ku Zoti e ka caktuar, edhe ku Zoti e ka dhënë si mundësi për ta. I marrin lidhur me këtë dimension pastaj. Marrin fije energjetike të shpirtit tyre të lidhur me këtë dimension. Që në fakt është një peshë e rëndë për ata. Në moment që ato të jenë lehtë aty ku janë, Po. ato ti marrin lidhun, sa herë ti i shikon, sa herë mund t'i lidhësh me kujtime, sa herë ty mund të të vi me u ngashëry, me qa, për kujtime që ke pas, e tjera. Kjo është normale, është e natyrshme, është njerëzore. Po ndërkohë, aty në jarë ndoni qik. Me fjalë ti po thua është një mënyrë që ti i lidh alo ato me këtë botën që ekzistojmë ne. Një farsoj kështu është, domethënë. Edhe ne duhet t'i shqirojmë ata prej lidhjem me këtë dimension. Ata mund të rikthehen në këtë dimension si shpirtra, por në krijesa të tjera, sikur e ka dhënë Zoti. Nëse Zoti ka dhënë që ata të rikthehen prapë në këtë dimension, hyn te embrioi një fëmie, si shpirt që i ka kaluar disa përjetime, jetë tjera, po Zoti e din vetë se si ka për të ardhur. Edhe në çfarë mënyre ka për të ardhur në këtë jetë, në këtë dimension përsëri ndoshta. Po përndryshe sa kohë që është në atë dimensionin tjetër, ne nuk duhet të nikojmë për ta ranu gjendjen e tyre edhe për ta lidhur me këtë dimension që ata e lanë tashmë, ikën me leje e Zotit, mendim Zotit. Ti thu që rikthehet. Mund të rikthehet, mund të shkojë në dimensione tjera më lart. Nëse Zoti ka dhënë për tu rikthyer, domethënë se ato akoma kanë nevojë për të kaluar disa sprova, disa mësime, për tu pjek shpirtërisht, për tu lartësuar shpirtërisht, edhe për të arrit atë dimensionin që është si pikë arritje, dimensionin që është më i lartë. Nëse ecuria tyre në jetën e kaluar, apo në jetët tjera të kaluara, ka qenë me sfida, me sprova, me mundësi edhe drejt për të zgjedhur të mirën dhe jo të mirën, edhe për shkak të përjetimet e tyre mund të kenë zgjedhur jo të mirën shpesh, për shkak se është dashur me kalu këto sprova si mësime, edhe nuk i kanë kaluar totalisht këto mësime, atëherë duhet prapë mu rikthyer edhe një herë me marrë ato mësime, me u pjek, me u lartësu shpirtërisht, edhe pastaj me kap pika rritjen tjetër që është lartësimi në dimension. Pra në një dimension më lart. Temat bën që të hapsh të dalësh në shumë muhabete. Kthejnë edhe herë te fotografia. Por, okay, kjo është mënyra fotografie. Po ata që bëjnë tatuazh, kanë tatuazh për shembull, dikë si ka tek.
unë nuk do kisha këshillu fare as tatuazhin. Që nuk këshillohet dikush idekun ka gjë normale, por çfarë ndikimi ka kjo? Se mirë se fotografia në mur mund të ketë ndikim që e mban të lidhën. Ky tatuazhi i një personi që ka dekë, ka të njëjtin ndikim apo ja po them unë. Tatuazhi është ndërhyrje në jo vetëm në shtresën fizike në trupin fizik. Por është ndërhyrje edhe në aura, ai reflektohet edhe në aura. Aura është trupi me 7 shtresa. Ndikimi është i jashtëzakonshëm, jo i mirë. Ato tashti duhet nganjëherë me thënë vërtetën ashtu sikur se është. Mundon me thënë ma but sa tjetë lehtë për të pranuar për njerëzit. Por tatuazhet nuk janë të këshillueshme fare në aspektin bioenergjik fare herë. Po tatuazhi është një pikturë. Do të thënë është një soi fotografie, do të thënë. po Në librat e shenjtë, edhe në Bibël, edhe në Kur'anin e shenjtë, në Biblën e shenjtë, në Kur'anin e shenjtë, është dhënë porosi prej Zotit, sepse ajo është fjala e Zotit aty. Ato njerëz që kanë shkruajtur edhe Biblën dhe Kur'anin janë inspiruar, janë frymëzuar prej engjëve të Zotit. Thuhet që mos të referohemi, edhe mos ta bëjmë pikë referimi as pikturën e kujtdo që krijese, as pikturën, as skulpturën, do të thënë as një riprodhim të një figure, të një personi që ka jetuar dhe nuk jeton më në këtë dimension. Në Islam është ndaluar sepse me idenë që ti do të fillosh të admirosh atë person më shumë se sa krijuesi. Po, e shpron në idhujtari, do të thënë. Edhe kjo është një pikë që feja islame dhe feja katolike kanë kundërshtim me njëri tjetrën, sepse në fenë katolike ti ke piktura të Jezu Krishtit, ke skulptura, kurse feja muslimane nuk i pranon këtë zona, sepse me idenë që ti ajo që thash më parë, do ta idolizosh më shumë se vetë krijuesi. Unë jam një katolik në origjinë, njoh mirë domethënë edhe po themi dijen që vjen prej kulturës krishtere. Po njoh jashtëzakonisht mirë si një katolik në origjinë, jo si një musliman. Pra muslimanët njohin shumë më tepër kulturën e vet edhe fenë e vet edhe dijet e veta. Po duke qenë si i jashtëshkruar, njoh shumë mirë sepse kam pas shumë miq imam, hoxhallar, dietar në islam, dietar musliman. Në fenë katolike ose në fenë krishtere, edhe pse ekzistojnë këto, kanë Biblën aty bazë. Edhe Bibla thotë që jo, mos krijohej idhujtari në ikona, në fogure në gjuhën popullore, që është figurat, pikturat, domethënë. Po ashtu edhe në skulptura. Edhe pse unë edhe gjithë tjerët ne e dimë realitetin se çdo kishë është e mbushur me fogure, me figura, me skulptura etj. Ato nuk jemi këtu për të gjykuar as kërkan. As për mirë, as për jo mirë. Ne marrim të mirën kudo. Njerëzit spiritualistë, unë u përkas njerëzit që janë në spiritualizëm. Këtu më fal, se këtu e kam bërë pyetje se ti thu që e një fen në Shqipëni, paktën në Shqipëni kemi dy fe që janë kryesore, feja islame dhe feja krishtere. Ti thu që nuk i përkas asnjë nga këtyre fene, unë jam spiritualist. Po. Si shpjegohet fjala spiritualist? Po jam të shpirtërore shumë, edhe pse unë jam njëri i gjallë, edhe Zoti ka dhënë si çdo krijesë njerëzore të bashkëjetojë mes egos edhe shpirtit, po duke pas sfidë, lartësimin e shpirtit dhe uljen e egos. Ky është mësimi që ne do marrim këtë jetë. Sa më shumë ne të lartësohemi shpirtërisht, ne arrijmë atë pikarritjen, si thash, që lartësimin në dimensione të tjera. Në momentin që ne kemi egon e fortë, do të themi edhe një herë me ballë xhiro tjetër, pastaj edhe xhiro tjetër, pastaj edhe xhiro tjetër, derisa të arrijmë kuptu se sfida kryesore, mësimi kryesor në këtë jetë është lartësimi i shpirtit. Ulja e egos. Sa më shumë të lartësohesh shpirti dhe sa më shumë tulet ego, aq më shumë ti je afër Zotit dhe rritesh në dimension. Dimensione më të larta ti je shumë afër Zotit, e ke parasysh? Sa dimensione janë? Pafundësisht dimensione ka domun, pafundësisht. Dikush mendon 76, dikush 90 psa, 94, kështu më radhë, po pafundësisht ka dimensione. Domethënë si s'numërohen. Si mund të jetë Edmond një mënyrë kese si mund ta demonstrosh, sepse ti thuf unë i falem krijuesit, lutem ndaj krijuesit. A mund ta demonstrosh mënyrën se si ti i falesh krijuesit? Se për shembull, një musliman unë e di se si i falet, se si falet krijuesit, edhe katolikun e di se si i falet krijuesit. Po spiritualistin ose mondin nuk e di në cilë mënyrë. Po.
Herë pikë pari, le të shpjegojmë fjalën falje. Se falja me lutjen konfondohet. Okej, lutje, fal. Se lutja nuk është falja. Falja përfshin edhe lutjen brenda, po ka shumë më tepër se sa lutje. Lutja është kur ti i referohesh krijuesit prej diçkaje që ty të mungon. O krijuesi gjithçka që ekziston, ose o Zoti, ose Allah, ose Jezu Krisht, sikur njerëzit falen, sikur e dinë vetë, sikur e ndjen vetë, të lutem jep X gjë që mungon. Kjo është përgjithsisht lutja që bën njerëzit e zakonshëm, po themi, edhe e konfundojnë me faljen. Jo, falja nis prej asaj që ti fal gjithçka e tënde, e fal në durr të krijuesit, në durr të Zotit. Edhe falja mund ndodhet pa fjalë fare. Thjesht meditim, o Zot jam fal me gjithçka që kam. Gjithçka që unë kam, që unë përjetoj, që unë po jetoj, e la në durr tuaja. Kjo mund të jetë një fjalë. O krijuesi gjithçka që ekziston, ti jam fal. Me fjalë. Mund i mbyll syt, me sy hap, i drejtohesh me sy mbyllur, po me kam ulën me zërin tënd të mbrëmshëm, që nuk është thjesht zëri i mendjes, po zëri jot i mbrëmshëm. Mirë është buroj prej shpirtit ai zëri jot i mbrëmshëm. Pastaj do shpjegoj edhe si mund të aktivizojmë dritën e shpirtit dhe zërin tënd të mbrëmshëm që vjen prej shpirtit, që është e lidhur me alkiminë e urimeve shumë, me alkiminë shpirtërore dhe energjetike. Pra, çfarë është alkimia? Është arti i transformimit dhe rritjes në vlerë. Si mund ta fillojmë alkiminë shpirtërore dhe energjetike? Pra, atë zërin tënd të mbrëmshëm që është në një linjë energjetike dhe drite me krijuesin, në një shmëri dhe plotshmëri me krijuesin. Përmes urimeve. Pasi ke thënë o Zot jam fal me gjithçka që unë përjetoj, gjithçka që unë po kaloj si sfidë, gjithçka që unë po kaloj si mrekulli, se ke një jetë edhe mrekulli edhe sfidë edhe sprovë. E kur je fal me të gjitha, Zoti nuk është se ka nevojë për faljen tënde, se Zoti ka fal ty, të ka kriju. Po. Në mirësinë e vet, në dashninë e vet. Në mrekullitë e veta. Por, duke qenë se neve na ka fal si krijesa të privilegjuara në këtë dimension, këtë botë, që mund të zgjedhim edhe mirë edhe jo mirë. Nuk jemi krijesat më perfekte. Krijesat më perfekte janë engjëjt. Ashtu është që thuti Po, në engjëjt- në vullnetin e lirë me Po engjëjt janë krijesa perfekte, por pa privilegjuara. Jo si ne. Ne jemi krijesa jo perfekte, po jemi shumë privilegjuara. Po e shpjegoj se pse. Engjëjt janë perfekt, po e kanë obligim me zbatu fjalën e krijuesit, porosinë e krijuesit, edhe nuk kanë as pyetje as diskutim. Do të thënë thjesht zbatojnë. Kurse njerëzve Zoti ja ka dhënë mundësinë, drejtën ose verdiktin e zgjedhjes të mirës dhe jo të mirës. Ne kur zgjedhim mirë, patjetër që lartësohemi shpirtërisht. Kur zgjedhim jo mirë, bim frekuencë. Por Zoti edhe diçka. Zoti na ka dhënë një mundësi të dytë, po edhe të tretë, edhe të katërt, edhe të pestë, të pafundme, që është kërkimi falje te Zoti, pendimi. Kujdes, falja te Zoti edhe kërkimi falje është diçka krejt tjetër. Kërkimi falje pra bën pjesë të falja, por nuk është falja totale. Falja është o Zot jam fal me gjithçka. O Zot kërkoj falje është pendimi. Nëse ke pa dikuj pa drejtësi, edhe egoja jote për momentin nuk lejon me shku me kërku falje atij personit. Po. Ai person është një krijesë e Zotit. Domethënë, po i kërkoj falje atij, i ke kërku falje Zotit. Por ama me rregull të treshit, po i kërkoj falje Zotit, i ke kërku falje edhe krijesë Zotit, një personi që për momentin ti thjesht kërkoje faljen te Zoti, te Zoti po. do të shkosh ose i kërkon atij ose i kërkon po Zotit. ashtu do të kesh edhe njerëz me falë, se do të synosh mu pastru shpirtërisht, se përndryshe nuk lartësohesh. Si pastrohesh shpirtërisht? Ke inat, ke urrëtie, ke nej problem ose bezdi ose dikush ka shkaktuar padrejtësi, në të vërtetë ose ti e mendon se të ka shkaktuar padrejtësi, Po. atëherë i thu Zot, unë e fali këtë person ose këto persona që më kanë shkaktuar padrejtësi ose mendoj se më kanë shkaktuar padrejtësi. E çfarë fitoj unë nëse Lehtësohesh në mënyrë të jashtëzakonshme, edhe Zoti të lartëson aq shumë kur ti edhe fal, jo vetëm kërkon falje, por edhe fal të tjerët. o Zot, në këto momente unë i fali të gjitha ato persona që më kanë shkaktuar padrejtësi. Mashallah, trujt Zoti, është mrekulli. A do të jemi kërkues ndaj krijuesit apo falënderues? A do të themi falënderit për këto të mira që më ke dhënë apo
të lutem jep këto të mira që unë kërkoj. Edhe këtu kemi disa gjëra me sqaru, me shtjellu, po themi se nuk jam unë ai që sqaroj, po thjesht shtjellojmë. Edhe shtjelloj ato që unë i kam si përjetime, si dije, si ndjesi dhe si ndjeshmëri. Po kërkove, nisesh prej mungesës. Po. Edhe mungesa në mungesë të çon, boshllëku në boshllëk çon. Jo, Edhe prit. 1 milioner me myllin tana ata hallet e mia. Po ti kur kërkon, Nuk e Gjulio? 1 milioner nuk kena më mungesë. mund kesh mungesa pa fund, sa e 1 milion që është pastaj, por në moment që ty të mungoj 1 milion euro, edhe i kërkove 1 milion euro, po prej ku i kërkove? I kërkove prej mungesës 1 milionshit. Po. Nga mungesa 1 milionshit do dalish prap mungesë. Jo, Sepse kam ball, falënderes. Kam ball, 1 milion më dalin ball. Nuk ti fal kërkush prej mungesës, e ke parasysh? Pra, edhe Zoti ka ligjet e veta, domethënë se si funksionon. Edhe pak a shumë ne e dim, quhen ligjet e funksionimit në univers, po universi janë shumë përkufizues, është shumë i cungum po ta përkufizosh krijuesin vetëm me univers. Krijuesi është krijuesi i gjitha universive, gjitha botëve, i galaktikave, i organizimit pafund që përmbajnë shumë galaktike që ne e dim edhe shumë gjëra nuk i dim. Por kërkesa është diçka tjetër, falënderimi është diçka tjetër, mirënjohja është diçka tjetër. Falënderimi është pjesë e mirënjohjes, por nuk është mirënjohje totale. Kërkesa, unë nuk aplikoj lutje me kërkesa asnjëherë. Të lutem fal për shembull një shtëpi të re. Nuk e them kështu. Nuk e kam një shtëpi të re, por e di se kur tham të lutem fal një shtëpi të re, gjaset për të realizuar janë X, pa një orë. Kur tham o krijuesi gjithçka që ekziston, ose o Zot, ose Allah, ose o Perëndi, ose o Jezu Krisht. Uroj një shtëpi të re, por nuk thu për vete, nuk e përcakton fundor veten, nuk është përfituesi vetja, po thjesht e hedh si një farë të mirë në fushën tënde energjetike, kuantike edhe kozmike. Kur thu uroj një shtëpi të re, nuk e thon uroj për veten time një shtëpi të re. Si i alan ego për veten time. Është si puna e një rrjedhje të ujit, ja ta shpjegoj. Një rrjedhje të ujit. Po për të se ne çove nimat në Bosnjë, për të se ne çove nimat në Bosnjë. Ta kuptosh, po ta sqaroj shumë thjesht, domethënë, si ta kuptojnë edhe nixuesit edhe shikuesit. Vjen një ujë, një rrjedh ujit, një kru ose një lum. Te shtëpia jote, edhe ndalet te shtëpia jote. Çfarë do ndodh? Ai ujë që nuk rrjedh, do çelbet ai vend aty dhe do bëhet batak. Knet, e kupton. Kush e pa harin atij? As ti vet jo. Edhe ti vet që e lutet Zotin ose lutet universin ose që të vinte uji pafundësisht, po të nalej te ti. Përfundimi kush është? Një batak ose një knet e tjerë. Kur e përcakton energjinë si një rrjedhë që kalon përmes teje, përmes tjerëve, kalon në krijesat e tjera. Edhe shkon ku ta ke dhënë Zoti, po ti ke dhënë rrjedhën si energji. Jo vendosjen si pikë fundore te ti si energji. Ajo si nuk se ke kërku vetëm për vete, ke kërku me të ardhur ty, por nëse është nuk e kërkon e mirë me rrjell, të rrjellin si e mirë edhe për nuk e kërkon, e uron. Çfarë do thot urim? Ke rrënjën e fjalës urim, është fjala ur. Urim, durim, urtësi, kuran, ur. Ke fjalë pa fund me rrën ur. Çfarë do thot? Krijohet një ur, lidhje midis shenjtës, që është drita e shpirtit, që është drita e krijuesit, që shkon burim, energjia universale përndryshe, që ti vetëm i jep rrjell. Po të kthejnë edhe herë të mohabeti i shtëpisë, sepse ti the ti e uron atë shtëpinë, po tha nuk e uron për veti. Po. Për shembull, e uroj në këto momente unë uroj shtëpinë. Nëse nuk e uroj për veti, për kë e uroj? Të ta thjeshtoj prap mohabetin. Jo, jam okay me këtë rrjedhën e lumit, ishte shumë shumë e bukur, por me që ma morre si shembull, urimin e shtëpisë. Nëse ti jep kahje vetëm për veten, do të ndodh ajo që unë e shpjegova me batakun edhe me knetin. Nëse jep kahje të përgjithshme, ajo shtëpi do të bëhet për ty, po mund të bëhet edhe për sa të tjerë. E kupton? Me fjalë, edhe ti do ta përfitosh në një formë mënyrë. Jo uroj që një shtëpi bëhet kushia me shtëpi. Patjetër, në momentin që ti je shndruar në një kanal energjie, në një kanalizues të këtyre urimeve, patjetër që ajo energji që përcillet të mush edhe ty, të furnizon edhe ty. Kur thu
Unë për shembull zakonisht u them njerëzve uroj gjithë mirat. Nuk them uroj gjithë mirat për ty. Sepse po toja uroj gjithë mirat për ty, do nollaj procesi i batakut edhe i knetës, si nguliten aty, një moment ke përfitime, pastaj çfarë noll, i e kthy në fundor, nuk ta shpjegoj thjesht me shprehje thjeshtë, domethënë. Është një rrugë treni. Po. Ka disa stacione. Ato njerëzit që ulen stacion, për shembull, gjatë kohës që ulen stacion, përfitojnë edhe uljen, edhe zbritjen, edhe hipjen stacion shumë akullaj. Kur është stacioni fundor i trenit, aty pushon treni. Edhe duhet me prit mandaj orarin e fillimit një herë dhe kur të fillojë. Pas gjysmë ore, pas një ore tjetër. Kurse kur je këtu në mes, mundësinë e përfitimeve, edhe të kohës edhe të energjisë ke shumë më të madhe. Kur je fundor e ke atë proces atje. Pra edhe këtu në atë alkiminë e urimeve, e rëndësishme është që njerëzit të kuptojnë që mos ta orientojnë drejt vetes, sepse edhe forcojnë egon e tyre, edhe ne, sikur e tham, e kemi sfidë lartësimin e shpirtit jo të egos. Edhe kur thu unë për mua, tim, im e tjera, këto janë fjalë që të lidhen me egon. Ta lartësojnë egon shumë, ta forcojnë egon shumë. Po janë për shembull këto që dalin me motivation speak në për Instagram, TikTok, që thonë on kët, on. Shiko, ka një kohë me internetin, ti ke kaq shumë informacione, sa nuk din ku i millon të drejt. Edhe nëse ishe nga një formë me një këndvështrim, se cili për tyne make sense në atë pikën e vet. Por nuk e di, besoj se njerëzimi ja bë shumë konfuz me gjithë këtë burim informacionesh, edhe besoj se ka rekusi, nuk mund t'i elaborojmë tanta informacione si na vijnë. Ta shpjegoj domethënë. Përgjithsisht ato që merren me afirmimet, me unë bëj, unë kthej, unë e tjera. Janë të mentalizmi, domethënë, të mendja, të fuqitë e mendjes. Të arritja përmes fuqive të mendjes. Njerëzit që janë spiritualista janë të vetëdijshëm, pra ndihet që unë studioj, aplikoj e tjera. Kryesisht janë ndihet që studiojnë bioenergjinë, energjinë universale, metafizikën, fizikën kuantike, mistikën e tjera. Janë ndihet kryesisht që erdhën edhe përmes profetit Mojsi, Musa alayhis salam, edhe dihet që erdhën përmes profetit Solomon apo Sulejman alayhis salam. Aty në këto dije flitet që shpirti e komandon materjen. Pra fuqia e shpirtit e administron dhe komandon materjen. Jo e kundërta. Jo materia mund ta bëjë shpirtin më të mirë, më të drejtë, më të lartë kështu me radhë. Ndryshe shpirti që është lartësisht i lartë, atëherë pastaj ne jemi mësuar me njerëz që në atë vetdijen tonë mund t'i shohim si të pasur, si të arritur e tjera. Po në vetdijen tonë sipas logjikës, vetdija ai është sipas logjikës që na ka prodhuar vetdija si një proces, po themi matematikor, që varet prej shifrave që fusim si furnizim, si te makina llogaritse. 2 + 3 bajnë 5. Po si mund të bate 5, sepse kemi fut dyshin, kemi fut një plus aty përpara, kemi fut një 3 baraz aty dhe pastaj doli 5. Matematik, po. Po. Dije shpirtërore nuk fare nuk kanë lidhje me matematikën. Nuk e ulin poshtë matematikën, sepse edhe matematika edhe shkencat e tjera janë krijuar prej njerëzve që kanë pas shpirt. Por shkon përtej kësaj, shkojnë te metafizika, te fizika kuantike. Domethënë, njerëzit që janë kryesisht mentalist, edhe janë te mentalizmi, i referohen fuqive të mendjes, kanaleve trurore, zhvillimit të kapacitetit të mendjes, thonë se mendja ka vetëm 4% të zhvilluar edhe të shfrytzuar, po ka edhe 96% tjera për të zhvilluar dhe për të shfrytzuar e tjera. Kurse çfarë thonë spiritualistët? Spiritualistët thonë kështu, që për të krijuar njëshmërinë dhe plotshmërinë me krijuesin, duhet ta nisësh ka shpirti, jo ka mendja. Mendja nuk është e përjashtuar, por është e treta në radhë. Pra, drita e shpirtit aktivizohet fizikisht, domethënë ne kemi shpirtin kudo në qenien tonë, prej te trupi fizik edhe te aura. Po. Por kryesisht mendohet se banon këtu te ajo që ne themi gropa e zemrës. Kur kemi kohë të vështira, kohë dilemash, ose po themi edhe gjendje të vështira shëndetësore, po edhe psikoemocionale, po edhe në lidhje me realitetin që ne jetojmë e kështu me radhë, ne mund të përjetojmë ndjesitë e entuziazmit, pra mendohet se kur je entuziast, je në rrugën e drejtë, se ta jep Zoti atë
një farë soi përgjigje, ndjesie dhe ndjeshmërie pozitive, edhe ti veç ec përpara në atë lloj rrugë ku je. Po përndryshe, kur ke ndjesi ngushtimi, peshë të rënë, vështirësi këtu te kjo gropa e zemrës, do të thonë se ti nuk ka se je fort në rregull. Po, a janë matematik këto. A janë matematik. Nëse më ndodh diçka mirë, kam ndihem mirë. Nëse më ndodh diçka keq, ndihem keq. Është matematik. Nuk fola fare për nëse ndodh apo nëse nuk ndodh. Unë po flitja njësinë si bëhet Zoti burim me të pru këto njësi. Por është duket ndodh për tani, për shembull, për këtë moment, është duket ndodh, po jap edhe një projektim, pastaj dalim me shpjeguar mentalizmin edhe spiritualizmin. Për këtë moment, është duket ndodh diçka që për vetdijen tënde edhe për logjikën tënde është shumë pozitive. Po, super pozitive. Edhe i falësh Zotit, i kërkon udhëzim, i lutesh për udhëzim, e kupton? Edhe të jep ndjesinë e ngushtimit. Mund ka ndodhur disa herë kjo punë. Kur doja me fillu biznese, i baja llogaritjet sipas. Aja stres sepse nuk din gjë se si do të ndodh biznesi. Jo, para stres. Sepse ti ti do më hap një biznes të ri. Ty të kap entuziazmi sepse është biznes i ri, do të sjellin të ardhurën të reja në familjen tonë. Por, nëse fillon e mendon më gjatë, kap edhe ky stresi tjetër si, shiko, po sikur mos të mecin ky biznesi, edhe unë këtë kredin që ka marrë në bank, nuk do jemi Zoti me la, edhe të kap kjo ngushtica, kjo është matematik. Stresi nuk ka këtu të ngushticat, ka këtu. Por përjetimet e mia, lidhen bashkë. Përjetimet e mia. Për shembull, doja me fillu një biznes edhe kisha filluar ndërkohë, gjitha llogarit 1000% fitim. Jo 100%, po 1000%, ose shumë fish për fitim. Kur falesha, edhe kur lutesha për udhëzim, kisha këtë ndjesinë e ngushtimit mrapa. Vështirësi edhe një porosi që mos i hyj kësaj rruge, se nuk është rruga jote, kupton. Ama tash, kjo është një përjetim, sikur po thuti, një stres ose diçka e tillë, kupton, edhe ndoshta edhe mund ta kem pas në vetdije, diçka që më del në vetdije kështu më radhë. Ama nuk po e zbatoj këtë. Kalojnë disa muaj edhe përfundimi ishte 100% ajo ndjeshmëria. Jo 1000%, po 1000% kështu minus. Zhyt. Po. Pra, po të nisha intuitën, ose atë përjetim, atë ndjeshmëri që kisha pas faljes, nuk do kisha hyrë këtu, ose do kisha hyrë fare në ato llogaritë e borxheve. Po e rreziku i biznesit, No, me fjalë, nëse ti do më shpjegoj në këtë mënyrë, unë mund ta shpjegoj në këtë mënyrë tjetër. Ai rreziku i biznesit, ti ke marrë përsipër një biznes që nuk ka funksionuar, ka ndodhur diku një gabim pse nuk ka funksionuar ky biznesi, edhe kjo është matematika. Jo, nuk është vetëm kjo. Jo, po pse jo. Unë tham po, ti thuaj jo. Nuk është vetëm kjo. Okej. Sepse lidhet me këtë temë. Është edhe kjo puna për shembull manifestimi. Po. Shumë njerëz thonë manifestim. Po sikur manifestimi ti thjesht matematik. M'fal, pse është manifestim? Cristiano Ronaldo, një ndër futbollistët më të mirë në botë. Po. Dikush thotë e ka manifestuar me kanë futbollisti mirë. S'ka bërë shkollë fare, s'ka bërë akademi futbolli fare etj, dhe është futbollisti numër 1 sot në botë, po themi. Ai më mirë se Messi me fjalë. Po. Këtu jena bash. Cristiano Ronaldo më mirë se Lionel Messi, këtu jena bash. Shiko. Edhe Ama sa fare matematikë, s'ka bërë shkollë fare. Po çka është lidhje shkolla me lut futboll? Ka lidhje shkolla. No, është përvoj. Edhe Cristiano Ronaldo nuk mund të më thonë se unë kam manifestuar me kanë futbollisti mirë, ose tjetër për shembull, ke një Conor McGregor. Ai thotë besoj te manifestimi. Po pse duhet me kanë manifestim? Pse nuk është matematik? Ti ke je stërvit për atë luftë që ke dashur. Po. Ke fitu neshin, ke fitu titullin. Pse quhet manifestim? Pse nuk quhet matematik? Para se sa të jetë matematik, para se sa të jetë për llogaritje, para se sa të jetë përvojë, është një talent. Jo. Patjetër. Jo, nuk është talent. Është një dhunti. M'fal, ku hin talenti me gjithë grushta? Ku hin talenti me gjithë grushta? Para se sa të stërvitje. Para se sa të jetë dhunti, por nuk është vetëm stërvitje. Po. Aty ke reflekse, aty ke ndjeshmëri. Që i fiton bas stërvitjes. Që ke edhe reflekse të lindura, jo vetëm të fituara. Po refleksi lindur është me avu dorën plak xet, e hek dorën. Jo vetëm as. Njerëzit që janë super të suksesshëm, jashtëzakonisht suksesshëm. Po. I kanë jo vetëm
disiplinën e punën e vet. Bravo. Kjo është shtesë edhe në rrugë ecet. Por ka nisjen e rrugës. Kush ishte nisja e rrugës? Po ti pyesish këto njerëz për shkakun, Mund jetë rastësia. i referohen edhe rastësisë apo Mund t'jetë talentit. rastësia. Por rastësi nuk ka asnjë rastësi në këtë dynja, pa as në dynja tjera. Gjithçka funksionon në harmoni të plot prej krijuesit. Disa mund t'i thuhen fizik kuantike, disa metafizik, disa matematik, disa rastësi, disa reflekse të kurzuara, disa të fituara, po është më për te. Pra, çfarë ndodhi te jeta e këtij personit? Ndoshta ka manifestu ky, po ndoshta ka manifestu edhe njëri i këtij. Po ndoshta s'ka manifestuar, I bab, ndoshta i ka nane shkuar kësaj. stërvitje, ndoshta ka shkuar stërvitje, ka blej top futbollit, ka luajt futboll, ka fitu kupën. Të garantojën se po bën vetëm kjo, pa talent, pa dhunti, pa dritën e Ore zorit. talentin heke të herë, talentin heke. Se në talent e kanë pyet fiks me çim po flasim me Cristiano Ronaldo, e kanë pyet, i kanë thënë je shumë talent, i kanë thënë ku hin talenti këtu, unë bëj stërvitje 2 motor në ditë, 6 motor në ditë, çka kam lidhur me talentin. Edhe njerëzit, Mike Tysonin e kanë pyetur, ka thënë nuk ekziston talenti. Kështu që njerëzit që përgjithsisht e kanë egon e fortë, e shpërdorojnë fjalën talent. Bile nuk e vlerësojnë fare. A ke parasysh? Po nisja kur është? Nisja është ose te një shkëndi që ka ndodhur këtij, te një dritë që ka ndodhur këtij, që është përmes manifestimit ose komunikimit me krijuesin të këtij personi. Por ka raste të tjera sa duhet që një prind i këtij e ka ëndrru, e ka dëshiru me shpirt pastër, pra e ka manifestu që ky njeri të jetë kështu sikur është. Pra, nuk është pa lidhje, bile është hapi parë, nisja është këtu. Nuk është te puna 2 motorëshe e atij Mike po Tysonit. pse nuk ka ashtu, unë kam filluar, fal. Unë kam filluar se Robi thash, tu pash shumë nëpër internet, vjen i ku që diçka make sense, po vjen i ku kaq shumë tepruhet, sa ti fillon e pyet veten, prit më se a është me tamam kjo gjë apo a ekziston apo nuk ekziston. Sepse sot ke njerëzit, dela ti thotë un jam tu manifestu. M'fal mo, çaj tu manifestu nëse arrin najon. Nuk quhet me fjalë. Prap, Mike Tyson nuk mund ta manifestojnë ai kampion botnor duke në shtëpi, duke pi cingare, duke pi alkool, nuk kisi me manifestu. Edhe kjo nuk por ndodh. në qoftë se shkon, po jo më nuk ndodh matematik. Jeta është shumë e thjeshtë. Jeta është më shumë matematik se sa manifestim. Kështu e besoj unë. Unë e besoj ndrysh. Unë kam kaluar Okay. shumë historinë në jetë deri tash. Okej, intervistën me ty nuk e kam manifestu, a matematik kam shu. Edmond se ja kalove. E mirë, po. Kam qef ti e shiftum në podcastin tëm, më ktheve përgjigje. Në lirë me gjithë shef. U bëmë sot se do bëjmë podcastin. Nuk ka është manifestim, është matematik. Sipas vetë dijes tonë dhe nivelit të dijeve që ke ti tani, mund ta quash matematik. Sipas nivelit të dijeve që kam unë e quaj manifestim, e quaj mrekulli. E quaj fizik kuantike, e quaj metafizik. Çfarë do të thonë? Po Ma thellë. Dakor, po kja jam ja, un kam da prova me ti tregu. Ti tregoj mesazh në Instagram. Ose ajo jote është thjesht besim. Përveç besimit, është edhe ndjeshmëria dhe ndjesia. Ma thellë për shembull, unë mund të mendoj, mund të besoj se jo vetëm mendoj, e ndjej, që krijesa të dimensione shumë të larta, dasha mirë se me ne dy, na kanë përcjell me telepati, me intuit, këtë dëshirë që me organizu këtë lloj aktivitetit, që është mirë për ne dy, është mirë edhe për të tjerë që na ndjekin. Kështu mund ta ndjej unë, kështu mund ta besoj unë. Kurse ti për shembull, bëj pyetje. m'fal. Do të thonë ose je mësues matematike, profesor matematike, ose do të thonë mund të kesh perspektivë të jashtëzakonshme që ti të shkëlqesh te puna e matematikës. Sepse as me pasion e ke, por të garantoj se jeta nuk është matematik. Jeta është edhe matematik, po edhe shumë gjëra tjera përtej matematikës. Për shembull, algebra, si përmend asnjëherë. Algebra është një dije që është përtej matematikës, është më e kompletuar se sa matematika. E kuptoj, po Ka gjeometri në shenjtë brenda algebra. Gjanat e vogla që ndodhin për shembull, gjanat e vogla që ndodhin. Pse duhet më shpjegoj në mënyrë hynore, pse mos më shpjegoj në mënyrë matematike shumë e thjeshtë. Për shembull, niva një intervistë tonë që po thoshe a mund marrim sinjale nga Zoti.
Po. Edhe ti tha që po ka raste që marrim sinjal nga Zoti, për shembull, mund të jetë një rast si ti mund ta gjesh një lek të vogël në rrugë të madhe, mund të jetë një sinjal nga Zoti. Ose ti mund të jetë një pupël e bardhë, mund të jetë një sinjal nga Zoti. Po prit më herë se ti ma shpjegon këtë mënyrë. Po pse unë mos po ta shpjegoj në mënyrë matematikore, a një lekshi si e peti më ka ra mua aty, edhe e gjan normal s'ke ku më shku pa gjithë. Ose kjo pupla ti kur thresh Jo ne plumit atje ose ne. bravo, shko diku ku ka Ose ne pluma parë. do gjesh pupla, shko diku ku nuk ka pluma nuk do gjesh pupla. Pse nuk është në këtë formë? Po në vend si s'ka pluma fare, e s'ka asnjë shpend, edhe ti gjen një pupël. Më nuk no. Nuk no. Po më në shtëpisë tonë e gjen një pupël, s'ke kërkuar shpend. Nuk no. Nuk no. Shpesh null. Shpesh. Mënyrën se si vjen është pastaj shpjegohet mrekullisht në aspektin mistike si tjera. Du me ta bëj pyetje tjetër, po mos ma marr për keq. Por unë si Krejt për të mirë. kam drejtën time me pyet. Po. Kosovuarët kanë një shprehje me ta bën rrafsh. Po. A ta bën rrafsh ti mund? Mos më ka rastis me bën rrafsh asnjëherë, sepse shuhem ka herë edhe jam shujt përgjithsisht, edhe para kësaj, po themi, ecje personale, jam shujt si punë rebelit. Edhe rebel s'ta bën rrafsh asnjëherë. Jo, Rebelit unë du me dalë to. përgjithsisht ta lëmojnë të vërtetën, po të vërtetën ta thonë. Ti Unë ka rastis për shkakun disa herë që të përcjellë disa të vërteta që nuk janë fort të pëlqyeshme për njerëzit. Për shkak të nivelit dije ku janë, për shkak të nivelit të egos, etj, si puna e fotografisë. Po. Unë kam pas reakcion pa fund. Unë ju shpjegoj atyre se shikoj është mirë për ato që janë atje. E kuptoj. Edhe nëse është me dashni, ti mos e merr se unë nuk jam as prifti as E hoxha. ke njëtin e mirë, por do ta dëmtosh atë person, nëse me tamam e dën atë person, lënë të shkojë. Lene lirshëm. E di edhe kontekstin njerëzor, human, se unë vetë jam një njeri. Unë para disa kohësh për shkak isha në Shkodër një rast, një mort aty. Një vajzë që ka ndruar jetë edhe po mbitem me çfarë prej shpirtit, e ke parasysh. Ngushtime. Faleminderit. Pra të vjen krejt natyrshëm. Pa marrën po thojë se shiko, është mirë kështu, s'është mirë kështu sipas dijeve të mia, jo sipas një urdhri apo një porosie që duhet me zbatu patjetër kështu sikur thamun etj etj. Secili ka mendjen e vet, secili ka dëshirën e vet, secili ka dijet e veta. Reakcion pa fund. Po sikur ky rast për shembull një rast tjetër që ishte po themi rastin e macës. Macja është shumë shëruese dhe është një krijesë ndërdimensionale jashtëzakonisht interesante për të studiuar, shumë e dobishme për njerëzit. Po thonë që merr energjitë negative ti po ka mace për shkak që janë shumë shëruese, është një lloj macet mueze. Të dijet e profetit Muhammed e porosit si, domethënë, duhet kujdes i veçantë për këto mace sepse kanë këto aftësi shëruese dhe janë shumë më afër njerëzve për të shërbyer edhe për të qenë dobishme për njerëzit. Mirë po, kur u them se macet nuk duhen puth në buzë, s'mo kush e puth macën në buzë. Shumë. Dhe mos gjinisë femërore. Puthin macën në buzë. Po. Sepse mund të mbartë, domethënë, një virus që është Toxoplasma gondii, edhe pse macja me atë pështyvjen e vet ka shumë fuqi antibakteriale, po Toxoplasma gondii jeton shumë te mijt. Te derrat poshtë, edhe në krijesa të tjera. Tashti, duke qenë se ajo maca ushqehet me mijë, edhe pse kjo që është në terren të hapur, i gjen vetë bime shëruese, edhe mund ta shërojë vetveten, po rreziku është për ta marrë Toxoplasma gondii kur komunikon me buzë ose kur ti e lëdh aton te fytyra e macës. Edhe që nuk i lan ato duart, me ujë të nxehtë me sapun që duhet i lash. Tani edhe të parë tonë na kanë porositur që se macet duhen patjetër se janë rrethorët e shtëpisë. Edhe ruajnë edhe prej të dukshmes edhe të padukshmes shtëpinë, edhe ambientin brenda. Kur i lëdhaton macet, na kanë porositur gjyshrit, printoren që me i la duart. Pse? Ato e kanë pas një farë dije dhe pse si kanë dhënë emër Toxoplasma gondii e viruse të tjera që janë shkencore. Kanë pas një farë dije që duhet kujdesesh në këtë aspekt. Tani kur e përcjellë këtë lloj dije, që është i çik, sepse ato njerëz që i duan macet, kanë edhe lidhje emocionale me ta. Po jo. Tash kur i thamun se mos e puth në buzë, po sepse ka rrezik për një reakcion të caktuar, po. Po, a është aty me bën rrafsh? Aty është. Jo, me thënë vërtetën është sikur duhet. Po pret se ti mike për mohabetit rrafshit. Mike. Nga të vinë tardhën aty sot.
Po falem Zotit prej punës teme, Prej punës, okej. Ti bën kurse në fushën e bioenergjisë. Bioenergjisë, Po okej. kurse po edhe shes produkte me frekuencë lartë. Bravo. A është kjo një mënyrë marketingut që, me fjalë, një mënyrë marketingut që ti e bën ndaj vetes edhe thjesht për me shit kurset? Sinqerisht, kam dy dhunti që i vogël, domethënë. Okej. Dhuntia e parë është bioenergjia. Edhe kam pas përjetime të jashtëzakonshme të aspektit Sepse janë bioenergjisë. do tema që shumë shqiptar janë shumë të thella me arrit mi kuptua. Nuk i kam bë publike shumë më përpara, edhe pse un kam pas edhe intervista edhe komunikimin me median, edhe para shumë vitesh, edhe thjesht mënyra se si flisja, disa njerëz u bëte përshtypje, disa njerëz të tjerë nuk u bëte. Sepse janë tema shumë interesante që Kjo dhuntia e parë. Dhuntia e dytë, a din kush ka qenë apo jo? Talenti i dytë. më thoj. Që mandaj edhe e kam kultivuar, sigurteti që duhet me kultivuar, duhet me punu. Absolutisht. Po ama nisja që ka nis bashkë me fëmirin time është aftësia për me bë biznes, po talenti për të bë biznes, jo aftësia, se aftësia për E kuptoj. kultivohet gjatë rrugës. E kuptoj. Edhe gjithmonë kam bë parë me lloj-lloj gjanash, domethënë. Një biznesmen shumë i mirë. A ke gjetë sot fushën e duan për me fjalë. Kjo jotja, është më shumë edukim ndaj popullit apo është më shumë një strategji e jotja për me arrit me bë tordhëna. Edhe kjo nuk ka gjë e keqe, o den. Veç shumë shpejt se nuk du me dalë pe kështu. Alfred Çaku është një karakter që unë e njoh personalisht. Kam shumë respekt për të. Edhe unë kam respekt për të. Kam shumë mik. Shumë mik nuk e kam, po mik e kam. Edhe nëse i pyet disa nga kolekte Alfred Çakut, shumë nga kolekte e tij, edhe i pyet ç'menim ke për Alfred Çakun, për botën e tij, për shpjegimin e tij, ata thonë që okay, interesant është, po mos harro këtë pjesën tjetër se Alfred Çaku ka një shtëpi botuese, do me shit libra. Bravo i qoftë që ka dhe shtëpi botuese. E kuptoj unë. Edhe do me shit libra. Është gjithë kjo zhurma për shembull e Mondit, edhe gjithë këto fjalë që thot Mondi një mënyrë për me shit Ja, po tregoj. Kurset me shit prodhimet e veda, edhe me dolte fjalla kosovare që i thonë me ta bë rraf shty edhe kënena me shit kurset. Një herë pikë parë, shumë respekt për kosovarët, edhe për shqiptarët e Kosovës, edhe për Kosovën, se unë origjinën prej anaj e kam të parët e mi prej Malësisë Gjakovës janë. Andaj Malësia Gjakovës ka Kosovën. Ato i kanë do shprehi edhe të bukura, kanë edhe urësi, sikur ka urësi ku do në Shqipëri. Në Shqipërinë e madhe, po themi, në Shqipërinë natyrale. Nisa me thënë që një prej dy këtyre dhuntive pa talenteve ishte jo vetëm spiritualizmi dhe bioenergjia, por edhe aftësia për të bërë parë, jo për të bërë, por për qenë mes parës. Kjo është më shumë. Ta jo energjia bollekut edhe financave. Edhe faleminderit Zotit gjithmonë kam qenë mes parëve. Nuk është se i kam akumulu, po gjithmonë kam qenë aty ku ka qarkullu parë. Që fëmi, mlidhja kërmi, në nxurën e ati vendi ku unë kam lind, quhen Kaçallok. Në atë kohë kur nuk baje biznes fare, unë i mlidhja ato dhe shitja ishte një magazinë e shtetit që i mlidhje, po i mlidhje me lek, me x lek për kile. Aq fort me pasion e kisha në atë kohë mlidhjen e kërmive, sa që kur shkoja prej të shtëpia në shkollë, ishte një rrugë kaldrami plot me zhavor, sa që edhe gurt mbashin si Kaçallok dhe ulsha për me kap një Kaçallok plus, edhe më dilte një gur. Tashti a ke pas me pasion mbledhjen e kërmive, apo ke pas me pasion lekun që t'jepshin ata kur dorëzoshe kërmit? Se dallojnë tu. Që fëmijë nuk kanë besuar te leku si diçka arritje përfundimtare, por kanë besuar te puna, te ajo që ndjej, te ajo që unë besoj, e përjetoj, pastaj leku ka ardhur automatikisht. Jo, po edhe puna bëhet nevojë lekut, që mos e pas nevojë për lek s'ke nevojë me punu. Unë kam pas mundësi me zgjedh shumë punë gjatë kësaj kohe. Disa i kam zgjedh me ego, disa i kam zgjedh me shpirt, disa i kam zgjedh përmes faljes. Edhe atë që kam zgjedh përmes faljes, shpirtnisht, ajo aty ma prej mora dhe ka pas vazhdimsi. Aty që kam zgjedh me ambicie, përmes egos, me ato objektivet e menës, po jo me një jetë mirë. Italian thonë epoj. Shkon një i ri, shkon në emigracion prej në Itali në Amerikë, përpara i kishte shku gjyshi këtij në Amerikë, ishte kthy, më kupton. Edhe kur ishte kthy gjyshi, ishte ardhur kështu veç
A marr me politike, ma sjellë a marr me politikë. Por nuk do të merrem më, do të thënë. Se ka tu mësu, a dhe nun prapalo për përgjigjen, po tu mësu në daval. Politika është frekuencë shumë e ulët, do të thënë, dikur me ambicje e pa ta zgjell, me ego shumë, na kupton, por ka vendosur mos më marr fare me daval. Frekuencë e ulët, ato janë frekuencën e lekut, nuk e di është frekuencë e ulët, po ato janë frekuencën e lekut. Edhe ta përmbledhi domethënë atë italianit, djalit italian. Shkon edhe në emigracion edhe arrin 10 vite, 20 vite atje dhe kur kthehet pastaj shkon në flet gjyshit. Mitalisht. Kam bërë këtë, ho fatto questo. Si. Gjyshi thot, e poi, e pastaj? Po. Domethënë, e pastaj në kuptimin çatmeti. Prap ky, ho fatto questo. Ora e poi thot, e pastaj, në fund krejt, domethënë kishte përfunduar si gjyshi i vet. Pa asgjë. Po, si kishte shku mas lekut. Nuk kishte shku aty ku e drejton shpirti. Ku e ka dhënë Zoti me një jetë mirë, e kupton? Po kishte shku te qëllimi te leku. Te nevoja. Kam shumë te nevoja, kishte shku te nevoja. Nevoja është pafund, domethënë është fjalë pafund. Ti mund të kesh nevoja pafund nëse ti ke egon shumë të fortë. Sot ke nevojë për $1 milion sigur the, nesër sa ta shat keqen, i këtë më manifesto ti. I këtë më manifesto. Po nesër sa ta bësh atë 999, pik 999, duhet edhe 1 milion tjetër. Të duhet edhe 10 milion, jo edhe 1 euro. Ta arrit egoja në atë lloj pike, ta arrit oreksi në atë lloj pike, si ti harron pastaj që ekzistojnë 1, 2, 3 përjetime që ai 1 milion shtyt shumësohet me zero, s'ka vlerë fare. Ferri dhe parajza ekzistojnë? Unë tham, ekzistojnë dimensione që kanë lidhje me këto lloj përkufizimesh. Nuk i besoj as ferrit as parajsës, domethënë. Unë besoj te frekuencat larta, te dimensionet larta. Besoj edhe te frekuencat ulta, te dimensionet ulta. Aty ka gjithçka që domethënë që përshkruhet si ferr, te ato frekuencat e ulta, te dimensionet e ulta. Te dimensionet e larta ka dritë pafund, ka bollek, ka begati, ka lumturi, ka dije, ka dashuri të pakurzuar, ka ndriçim, domethënë që pak a shumë janë ato që përshkruhen te parajsa. Tashti, duke qenë njerëzit në atë nivel frekuencor edhe dije, edhe vetdije, edhe vetdije të tillë, që s'kan arrit me kuptu frekuencat e dimensionet e tjera, pak a shumë, domethënë metafizika është një shkencë, është përmbledhje disiplinash, po ashtu edhe fizika kuantike, po ashtu edhe mistika, po themi. Përshkrimet janë bërë as thjeshta sa ti kuptojnë njerëzit, me ferr edhe me parajs. Po unë jam e kuptoj. Thjesht është një formë shumë e thjeshtë me u tregu njerëzve për ta përmbledhur. Po e kështu. Arrin ti mund të jesh me synin me atë ça din ti me e kuptu të një person, nëse është në frekuencë të ulët ose nëse është në frekuencë të lartë. Arrin ta dallosh më shumë se sa a din me dallu, a e ndjen, domethënë. Po, ndjeshmëria e ndjen e shef. Po. Arrin me po 100%, po. Shefe çfarë frekuencësh kam? Sinqerisht më thonë, domethënë kam shumë respekt për juve, po jo vetëm respekt, po dashni, edhe mënyrën se si e përcjellni, çfarë ju përjetoni. Unë kam ndjek edhe në video të tjera, edhe në podcast të tjera, domethënë edhe në transmetime të tjera, edhe kam jashtëzakonisht jo vetëm respekt, po edhe vlerësim. Domethënë edhe nuk është vetëm thjesht ndjeshmëria që më krijoni këtu. Ti ja shef me sa ndjeshmëri po flas. Vjen me çesh, vjen me fol me thjesht edhe në atë mënyrën time të folurit që është origjinale, që është burimore, që është gegnishtja. Po. Edhe kështu një njeri, një geg mund të flas lirshëm vetëm kur ndihet mirë. Në fjalë kam frekuenca të mira. Jashtëzakonisht mirë. A ekziston syni keq? Në qoftë se ekziston syni keq, si mund ta kontrollosh për shembull veten nëse ke një sy të keq ose diçka, edhe tjetra është si mund ta zhbash, si mund ta largosh. Si mund ta pastrosh. Si frekuencë po ekziston, domethënë. Njerëzit kanë përmbledhur te syni keq, po ndoshta edhe pa sy tjetër mund të bëj keq. Domethënë edhe pa fare, thjesht me përcjelljen e një mendimit mund të bëj keq. Thjesht edhe duket punu, tash është epoka e, po themi, e fotove, foto gjithkund. Po hidhi foto në rrjetet sociale, hidhi foto kudo. Nuk është e mirë. Nuk është e mirë kur ju thoja mizve, po edhe njerëzit si nuk i njoh fare. E kishin vendosur foshnjën. Po, një ditë që kishte le prej nën se i kishte dalë dritë. Është me fjalë një format, a vullneti mirë, a një format është po aura një fëmijë. Me pak mend se shif çka kanë bëu, apo kupton? Ndoshta nuk është ajo, po thjesht kënaqësia, edhe lumturia e prindve. Por që nuk i kanë këto dije. E ke parasysh?
Nuk është ajo me shitmen se s'mund shes mend një çift i ri ose një Po. Sa shesi mend me i pjat makarona me hall video me hall foto në Instagram, lutem shumë. Thjesht ndoshta është lumturia asaj nane që e kuptoj, por lumturinë e ke përmend aty, lumturinë e ke përmend aty. Nuk ke nevojë, nuk ke nevojë me ose m'fal se pavarësisht kam dhënë ata shumë ankesat me shumë persona, nuk ka çfarë normale ba me e pa për shkakun sot Instagramin, kanë filluar njerëzit edhe mas shumë kohëve me një person që ka dek, okay, për momentin e banatonën, mas 2 vjetëve me tregu këngë edhe të foto të varreza të gjana. Nëse ato mos hym gjykime, ke parasysh se. Domethënë themi çfarë është mirë, çfarë nuk është mirë, po pa e gjykuar njerëzit, ke parasysh. Te rasti i fëmijëve, për shembull, i fotove kryesisht fëmijëve, edhe të njohëm që të posa lindur, po edhe në moshë deri të paktën ja 12-13 vjeç deri 15 vjeç, nuk është mirë me publiku fotot, sepse aura këtyre njerëzve, e këtyre krijesave që janë të njohura, e kupton? Aura është më e dobët se aura e njerëzve të rritur. Edhe mund të ndikojnë në mënyrë të jashtëzakonshme për njerëzve që nuk bëjnë mirë pastaj. Në foto mund punohet për mirë ose jo mirë, sepse është një pjesë e aurës të ato fotonet e fotos, të ato mikrofonet e fotove e fotonet të fotos. Edhe ajo foto shërben si një antenë që merr edhe përcjell frekuenca. Një farë mënyrë të unike. Nëse ti përcjell urime, për shërim, për bollek, për begati, mirësi e tjera, ka edhe kjo një mënyrë se si të jetë në respekt me dije që kanë ardhur prej krijuesit, pra duhet të jetë ndjenia i person. Të jetë mirënjohës dhe falëndërues te krijuesi. Të jetë mirënjohës dhe falëndërues te krijuesi, jo te unë që po përcjell këtë lloj energji shëruese apo energji begatuese e tjera. Unë jam thjesht një kanal asgjë më tepër, jam njëri barabartësia e tjetrit. Atje. Kjo funksionon. Mirë po, një njeri që përcjell pastaj një mendim të keq, syrin e keq si thuti, një energji negative. Si mund ta kontrollosh këtë? Një mallkim e tjerë. Si mund ta kontrollosh? Unë ka një formë, po, ka formë sa dush. Aplikoni faljen te krijuesi. O Zot, jam fal me gjithçka që kam. Të lutem udhëzo. A kam ndikim të energjive negative? Okej. Edhe kur jeni falje, si është forma që mund ta marrësh ti atë përgjigje? Ja, po tregoj. Kur jeni falje intensive, për shembull, nëse diçka të ka si ndikim, unë i them për ta përmbledhur parazit energjetik i padukshëm. Po. Trupi njeriu ka parazit energjetik të dukshëm. Të dukshëm e të padukshëm. Që shifin me sy ose shifin me mikroskop, po ka edhe të padukshëm që nuk shifin fare me mikroskop. Në raste të veçanta të rralla, njerëzit kur kanë bën skaner 3D, u dalin si hije, si njolla ato. Mjekët, kryesisht onkologët e smundjet e rana, nuk arrin me kuptu a është kjo diçka që ka lidhje me gjendra tumorale dhe nuk del asnjë gjë në lidhje me to, apo është diçka tjetër që i përket të padukshmes, që ata nuk dinë me shpjegu me shkencën e drejtashme. Në fakt janë këto, parazit energjetik padukshëm. Tani, çfarë ndodh kur falesh në mënyrë intensive? Mund të shohësh duke të lëviz damart, duke të pulsu damart shumë. Ose duke të lëviz në trup diçka, duke të pulsu diçka. Tip palpimesh. Ato palpimet që ne i lidhim, palpimet e, po themi, muskujve, ose të zemrës, ose të pulseve të ndryshme, që ne i lidhim me mungesën e magnezit, mund të jetë edhe kjo, por në shumicën e rasteve kanë lidhje me këtë padukshmën, me këtë ngarkesën e këtyre energjive që nuk janë të mira në trupin e njeriut ose në aurën. Zoti është përgjigje për çdo gjë. Që Zoti ta tregon përmes këtyre, e kupton? Pra i vën lëvizje dhe këtu e ke pohimin. Pra në manualet e bioenergjisë, kjo është një farë testi. Pas faljes, shif, po të lëvizën mënyrë dukshme, i shef mënyrë dukshme të damart e dorës këtu, edhe të majtës edhe djatës. Por ndryshe edhe në trup, nëse të lëviz, kam pas raste për shkak që kam pas një gum që më lëvizte nga shpatlla e majtë në shpatllën e djathtë. E pa ta marr një X ngarkesë, një X vend, s'ka rëndësi. E kam pastru pastaj, kam pas fatin të njoh një dietare. Ishte vajza e një ish kryemyftiu të Sarajevës në atë kohë. Kishte një dijen e Kuranit shenjtë. Edhe suret e Kuranit i knote, i instalote në krip kryesisht, po edhe në ujë. Edhe unë jam lamë atë krip 21 ditë rresht, domethënë. Quhet ndryshe në gjuhën e bioenergjisë krip e strukturuar. Krip e kënduar është kripa e strukturuar. Domethënë është ngarku me X energji, me energjinë e sureve të Kuranit, domethënë. Ose me energjinë e kodeve që për shkak kanë ardhur prej Mojsiut, përmes Mojsiut. Edhe çfarë ndodh kur lash me atë krip për 21 ditë rresht? Kujdes, 21 ditë është koha e krijimit zakoneve të reja në bioenergji.
pastrimi vjen në mënyrë automatike. Edhe unë sikur e kam ndije, sikur diçka më ka hyrë, kur të rrënqethet trupi nga një herë, dijen si kujdes, se është duke hyrë diçka. Po ashtu edhe ndjen edhe duke dalë. Mund dalë në raste caktuara ose përmes kavilje poshtë këmbëve ose përmes gishtave të këmbëve atje. E tërheq diçka, se ça e tjera mos hym thellë, domethënë se ça e tërheq që e largon prej trupit, e kështu me radhë. Edhe pastrohesh. Po kjo nuk do të thonë se je pastru, se ti je në kontakt përditshëm me lloj-lloj njerëzish. Për shkak edhe të, po themi, të zakoneve tona të mira, si shqiptar, që në bioenergji duhet me shiku me rezervë, po si shqiptar mu knas kjo, unë jap dorën gjithë kujt. I mirë, jo i mirë, toksik, jo toksik, e kam për... E kena formë respektit nësë. Respekt po traditet parve që përcillet me mirësi. Respekt, po. Edhe krahas dorës, ato njerëz që i du prej Zotit, ndashnit Zotit, pa i njoh fare, mund t'ju rrahë edhe shpatën këtu në supë. A ke parasysh? Është një përcjellje e energjisë të mirë. Përmes palës dorës tu. Po. Aty jo vetëm jep, po edhe merr. Pra, lëshove energji të mirë, po edhe ja more çka ka. Edhe duhet pasaj një punë përgatitore, shumë e mirë, pastruese, detox i energjisë dhe i shpirtit, në kupton, që bëhet në falje, bëhet me ato metodet e tona të bioenergjisë, edhe pastrohesh. Ti si spiritualist, du të mu falë me Zotin, du të me falë me Krijuesin. Unë që falem dhe Zotit në mënyrë se si ma thët feja eme islame, ose një krishter që falet në formën e vetë, se si ja ka mësu feja vetë krishtere. Jemi gabim, bëjmë gabim? Asë një lloj gabim së është, vetëm qasja. Me fjalë, në këtë mënyrë ose në këtë mënyrë... S'ka rëndësi fare, vetëm qasja që keti për të falë të drita të Krijuesi, mjafton, është ndryshe për shembull që ne aplikojmë X dije që pak a shumë nuk është e ngarkuar me koncepte, me paradigma, me gjëra fikse, a ke parasysh? Se ato koncepte dhe paradigmat edhe pse mund të jenë orientuese, koncepte që janë si punë kufish murore, që të marrin brenda këtyre mureve. Po vetëm qasja, vetëm drejtimi është krejt në rregull. E ke krejt në rregull, domethënë. Kush do që tjetë? Kush është prova më e madhe që ti si spiritualist? A një musliman, a një katolik, ai krishterë etj, kush do që është? Nëse ti i falesh Krijuesit, a me Allah, a me Jezu Krisht, me prandaj sym fare me diskututesh si çfarë. Ti ke bë punën tënde, ti po flet në mënyrën tënde me Krijuesin, po. Ti thjesht çasin e ke në rregull. Ti si spiritualist, kush është prova më e madhe e ekzistencës së Zotit? Sepse ka shumë njerëz që thonë që nuk e vën dyshim ekzistencën e Zotit. Po jeta jote. Jeta jeme, e kupton. Unë për vete është jeta jeme. Për ty shiko te jeta jote, domethënë. Shiko vëzhgo, shnërron vëzhgues, edhe shif si çanoll. Edhe shif se ka prova pafund që thosë se Zoti ekziston. Edhe ekziston si mirësi, si dritë, po djalli si ekziston, djalli ekziston, sepse Angeli tha që ekziston. Po. Është në frekuenca shumë të larta. Djalli ekziston? Po normal, ne kemi te librat e shenjtë kanë përmbledhur djalli, e ke parasysh, ato janë krijesa me frekuenca të ulta. Te botë hem ekziston, do të ditë në botën tonë, në botën e sigurisht ekziston e mira edhe jo e mira. Na kupton, tjerë thonë jo e keqja, po unë i them jo e mira. Po, është ndryshe është e keqja, ndryshe djalli. Janë dy gjëra të ndryshme. Janë krijesa me frekuenca shumë të ulta, shumë problem, që përmbledhen te djalli, po janë shejtan pafund, na kupton, lloj-llojesh që pastaj s'dalin as koha me shpjegua etj dhe pastaj nuk pretendoj unë ti shpjegoj. Ekziston, po ekziston pa fundësi llojesh, jo vetëm një. Jo vetëm një lloj. Me katalog. Ashtu sikurse edhe engjëjt kanë drejtime të ndryshme, ashtu edhe krijesat e frekuenca të ulta kanë drejtime të ndryshme. Dikush të bezdis për filan gjë, dikush të bezdis te shneti, dikush të bezdis te marrëdhëniet edhe shoqënore ose familjare, dikush bezdisës krijon problem për shkakun në sfera të tjera. Ashtu sigurisht ka edhe të mirë që të udhëzojnë, ashtu ka edhe të mrapsht, pastaj që orientojnë. Po këto janë i mrapsht edhe i mirë, nuk është djalli ose engjëlli. Po shiko, me fjalën djall, librat e shenjtë kanë përgjithësuar gjithçka është frekuencë ulët, krijesë frekuencë të ulta. Po themi në Kur'an shenjtë flitet edhe për xhin, edhe e xhin.
prapa ata janë frekuencat ulta, por duke qenë se e kanë mundësinë e njohjes, mirënjohjes krijuesit, edhe mund të zgjellin, edhe pse janë krijesa të zjarrit, edhe mund të zgjellin që me qenë besimtarë ta kalojnë drejt pastaj. Gjendja më ndryshe, shejtani është aty për zellje që e ka zellë që në fillim atë punë. Me bë keq, me bë jo mirë po themi. Po nëse ashtu ajo që tha ti më përpara se Zoti ne na ka lënë në dorë mundësinë me bë keq edhe me bë mirë, e kena ne në dorë. Me bë jo Pse mirë. disa njerëz për shkakun zgjedhin me bë keq? A ka një pse? Tash ti duhet me kenë Zoti veç me kuptu e me shpjegu se pse, na kupton. Po ka shumë për shumë, po themi shpjegime sipas secilit. Edhe ky shpjegim është sipas meje, jo imponues, jo që është e vërteta absolute, jo që është e vërteta që unë pretendoj ta them si e vërteta e vetme që mund ta marrin njerëzit. Unë duke qenë edhe spiritualist jam edhe alkimist, domethënë, edhe i përkas edhe dijet alkimisë shpirtërore të energjisë. Më pëlqen edhe alkimia e metaleve, po nuk jam fut ajo pjesë. Te alkimia e metaleve ti e din se dheu mund të shndrohet deri në ari. Kam po bajge emisioneve tuja duke folur për alkiminë për Po. Mund të zgjedhin me bëj jo mirë për shkak ndoshta të projektimeve në jetët e tjera. Për shkak ndoshta se ky shpirt ndoshta mund të jetë një shpirt i ri që akoma s'ka provu se çfarë do të thonë me bë jo mirë dhe çfarë ndodh pastaj. Sepse kemi moment që ne zgjedhim jo mirë, kemi edhe lidhje shkak pasojë, karmat. ose matematik. Po. Nuk është thjesht Ose matematik sepse e keqja të bën keqen, e mira të bën keq. Nuk është thjesht matematikë, se ke edhe atë matematikën tjetër që thuhet se karmat ti mund t'i shumëzosh me 0 nëse ti ke zgjedh me u falë të Zotit dhe me kërku falje të Zotit. Edhe kjo nuk është matematikë. Domethënë, kjo është metafizik. Po mirë, po ta marrim. Edhe ta ai njeriu që ban jo mirë, domethënë ose mund të ketë to lidhje karma që akoma si ka kuptuar, si ka përjetu si sfida, si sprova dhe si mësime, po thjesht i ka përjetu vetëm si sfida, po pa mësime, pa marrë mësimet. Ai sillet dhe përshtillet edhe prapse prap aty ka për të ra. Po kryesisht ose janë shpirtet e ri ose shpirtet e pjekur. Shpirtet e lashtë. Ti beson në rimëshërim? Patjetër. Edhe rimëshërim edhe shpirtin si udhëtar, nga jeta në jetë, nga dimensioni në dimension. Shpirti që është shpirti i lashtë ka kaluar shumë jetë, e kupton. Edhe i ka marrë shumë mësime. Prap mund ta ketë tentative me pa jo mirë, se jemi ala, si jemi në dimension tjetër, jemi këtu te ky dimension. Dimensionet e larta pastaj janë krijesat shpirtërore që zgjellin dashuri, dritë, mirësinë e pafundme të Zotit, dijen e pafundme të Zotit. Aty nuk kanë mundësi me bë jo mirë, se nuk është te dimension që mund të bëhet jo mirë. Bëhet vetëm mirë. Në këtë dimension i bën të dyja. Po edhe këtu ke mundësi me zgjell mirë të ankohen, mirë një periudhë kohës ose jo mirë pastaj ose të ankohen ose një periudhë kohës. Si mund të jesh në paqe me veten tënde herë përpara, pastaj edhe me krijuesin, pastaj edhe me gjithë rrethin tënd. Falje te Zoti, kërkim falje. Tash ti një njeri që nuk kërkon falje me shpirt pastër, me sinqeritetin më të madh, më të thellë, ti mendon se i vjen falja për Zotit? Nuk e di. Shumica në rasteve njerëzit kërkojnë falje ose i drejtohen në Zotit në rast të nevoje. Shumica në raste. Në rast të nevoje. Në fakt është njerëzore e punë. Po njerëzit që janë në nivelin e dijes, të dietarit, janë aty për shkak se kanë zgjedhur për herë me u falë te Zoti edhe me kërku falje. Jo vetëm një herë, jo vetëm atëherë kur kishte nevojë. Jo vetëm atëherë kur ishte ngushtë, kishte halle, kishte probleme. E kuptoj. Po i thu falënderoj Zotit edhe e jam mirënjohës, edhe atëherë kur më vjen sfidë, sprov, edhe atëherë kur jam mrekulli e mbollë e mbegati. Prandaj po filloja mirënjohja që është edhe falënderimi që është. Mirënjohja është me njoh mirë Zotin. Si krijuesi gjithçkaje që ekziston. I gjithçkaje që është edhe e mira dhe jo e mira. Jo e mira si të vjen si sprov për të marrë mësime, e mira pastaj si të vjen projektim për të projektuar lumturinë e pafundme edhe mrekullitë e krijuesit. Pra, shijosh edhe atëherë kur është mirë fort, edhe atëherë kur nuk është jo fort mirë. Të dyja. Kjo është mësimi. Ke arrit mund ta kuptosh kush është qëllimi jon në jetë. Kemi një qëllim, kemi një mision. Po kjo është domethënë përfundimi, se qëllimi secili mund të ketë misionet e veta, domethënë varësisht. Jo, po misioni si çënje njerëzore, një mision përbërë si çënje njerëzore. Misionet secili ka vetin si drejtim varësisht prej asaj, domethënë motivi që Zoti ka krijuar. Mund të jetë shërues dikush, mund të jetë ndërtues, mund të jetë artist,
mund të jetë njëri që komunikon me publikun që ne e kemi cilësuar si gazetar, po ku ka ekzistuar ky profesion para 200 vitesh ose para 300 vitesh kështu më radh. Po, kështu më radh. Po ka qenë një njeri që i ka ecë fjala, e ka pas fjalën art, dritë, bekim. Jo vetëm për vete, se për vete ajo është thjesht një kanalizues, po për njerëzit e tjerë. Për shembull, ka pas malsor në malësitë tona, njerëz dietar, që s'kan bën jo vit shkollë, pa asnjë ditë shkollë. Po ne kemi fjalës tyne ka qenë një jashtëzakonshëm. Kanë pajtu njerëz, kanë pajtu gjaçe, domethënë u kanë bën mirë njerëzve. Krye plaku i fshatit. Jo vetëm krye plaku, po ples kryesisht, po ples të urtë. Po, Çfarë më thon? Po, e thonë. i urtë. Çfarë më thon i urtë? Dije që i ka ardhur prej snalti, ka kriju urë me realitetin praktik. Kush është realiteti praktik? Ditë ajo përditshmëria. Domethënë, por qëllimi kryesor është kush është në këtë jetë? Me kalu sprovat, me marrë mësimet edhe me u lartësu në dimension. Ky është e qëllimi kryesor për çdo shpirt që ekziston te njerëzit kudo në tokë. Mandaj a bëhet as bëhet është një punë tjetër, se a lartësohet në dimension apo s'lartësohet e din Zoti, e din vetë personi. Ashtë një formënyrë do ajo që thati në dorë tonë që jemi një test, një provë që se shumë persona rëmishërimin e shpjegojnë që këtu jemi një test, një provë, dhe sa herë që ne të gabojmë ose nuk jena të gashëm në kalu me dimensionin e tjetër, do rimishërohemi, do ringjallemi në këtë botë. Deri në atë pikën që të arrijmë të kemi atë shumë ndriçim ose atë shumë dije sa të jemi gati me kalu në të ta thjeshtoj mohabetin edhe të largoj çik prej matematikës edhe të fusë në metafizikë, të çojë në qiell dhe mandej të ulin tokë. E kupton? Çfarë ndodh? Në momentin që ne kemi bë një gabim ose një faj ose një padrejtësi e tjera dhe kemi hyrë në karma që mund të kemi të mbartura për jetët e tjera apo për kësaj jete, Zoti na ka dhënë këtë mundësinë e dytë, tretë, katërt e kështu me radhë, që thashën kërkimin falje ose pendimin te krijuesi. Edhe ke sa dush shembuj që njerëz që kanë qenë shumë agresiv, njerëz që kanë bërë pa drejtësinë e tjera mund të jenë bërë shenjtit më të mëdha. Profetit vet janë kanë njerëz. U ka ardhur thirrja, për shembull profeti Muhamedi ka ardhur thirrja në moshë 40 sa vjeç, 40 vjeç. Po Jezusit për shembull X moshë, e kështu me radhë, ose dikujt tjetër në X moshë. Jezusi e ka dhënë Zoti që fëmijë, që kur doli prej barkut nanës, të ishte me fat edhe ta kishte privilegjin e Zotit që të fliste. Ka fol. Po. Po çfarë foli fjalën e parë? A dini apo jo? Si ishte gjuha nënës ti ishte aramaiku, nuk ishte hebraisht fare. Po, në aramaiku si thua Zoti? Allah. Ti e the. Unë jam katolik dhe mua nuk lejohet me kanë, po ti e the. Mund të faleminderoj shumë ishte jashtëzakonisht kënaqësi. Edhe do ta shohim atë punën e matematikës. Avash. Punë mira bana avash. Faleminderoj shumë. Faleminderoj.